Deci doamna Iupită, dacă știi nenea să ai cură la toată școlă ce să există în mod, ce școlă își duc, Iube? Păcur cum școlă păr hert păr, prăștit. A școlă ce părmendi, curs facultete filozofic. Kanë qenë kazerma ushtaroke, krejt hapsir. Ska pos fakultet aty. Ku është universiteti? Ka qenë dhe ndërtesa, thëshinë janë të këtyne të vjetra të oficirve. Skam hynë to, veç i kom pas po. Prishtina një rrugë ka qenë. Në rruga kryesore sot nën Tereza, dy on kaleshin automobilat rall, edhe ato do fiqa. Fiqa, ndë një shkem fiqa, të vugle kanë qenë. Kur hypshin vetërnik, veç një ndërtese ke poso, ka qenë spitali. Krejt ka qenë, s'ka pos Ulpion, s'ka pos Dardani, fillon të aty, ku fakulteti filozofisë do shtëpia, edhe s'ka pos të ndvona. Po faktikisht thonë që qyteti ka qenë deri aty të shkolla që përmendët ju, aty deri në Pejton aty. Deri në Pejton, Pejton e mojnë men, ka qenë një rënujat e një mullinit vjetër, të rrymës, e shqyqëri begut i thëshin. Nuk e kom rri aty, veç dheshin këtu ka qenë ku o grondi sot, mullini Shqyqëribekut. Aty, këtu shpijat kanë qenë këtu ndërtesat, ku Ministria Kulturës të jënë, po, mandej atje të gjimnazi ku o muzeu, unë e kom përjetu e pak, si vogël, kur kom shku, u rënojshin shtëpitë. Ku Prishtine e vjetër sot. Ka qenë një pazarë, po, po ka qenë aty ku është po televizioni dhe sot, po ka qenë edhe aty një treg imbuluar. Po. Imbuluar, po e kanë rënu. E kanë rënu në dërtesat e vjetra, vitet e 50-a. Pse? Ka qenë me hub gjumët orientale shqiptare. Identitetin musliman, shqiptar, turk me shkatru. Komunistat e përhapen një parol, ta rënojmë të vjetren, ta ndërtojmë të rejnë. Kjo ka qenë parol. Edhe fillun të rënojnë objektet e vjetra. Spari ku është sot qeveria Kosovës, ka qenë qarshi, embulluar, si ku se në kapalli qarshi në Turqi. Ka pos shumë objekte dvjetra arkitektonike orientale. E kanë rënu edhe gjamin para teatrit, ka qenë po. Edhe kinë se po ndërtojmë treja. Por qëllimi ka qenë tjetër. Unë i moj men pak ato. Jo, nuk e moj men, veç e këm po në fotografi, sa e mduket, kur këm lindu, në më s'ko të rënua, se po. A këto, atë, ku është Korza, ku është i Skënderbeut, sëtë monument i Skënderbeut, për mendorja, ka qenë, dy rrugë shkojshin njëna, anë i ka gjimnazi, tjetra ulshën të poshtë, edhe aty u bënd të një farloj korëzë e parë, delshin. Më kujtohet si thmi sërbet vishin prej katuneve. Sërbet, prej katunit femna sërbe. Në u qëdiqin pëse po vinë. Por nga tregojnë se po vinë mu njoftu me djelë. Djelë veshin djelë të katuneve, sërbe po mendoj, mu po edhe aty u njoftajshin. Të nga shqiptor s'ka po, se dini u me mësit një me këto. Qatë korëzën e sërbe mojnë men.
veshin serbet, të martëm zakonisht, u veshin edhe delshin ato farë veshjet, i kanë pas do farë ponga me turiçka, e i shifsha ta, si të mi, po. Lokale ka pas pak, po Prishtinën, Prishtinë vjetër mi o përshkru, se ka qene ma ollë muhaxherve, 1878 kanë orë muhaxherët jenë vendosë aty. Edhe një ku kanë qenë të izoluar, sepse i kanë qujtarë dhe ndardacak, je lije muhaxherë. Unë jo morë me këtë studim, edhe ku më shkru këto libret, 7 jenë për muhaxherët. Prishtina, sot e mojnë menë edhe lumin, kur më bulu. Prishtines. Ura ka qenë ku është teatri. Aty është kalën lumi. Ure drunit ka qenë. Une vetë e mojnë menë. Ure menë dhe i filloj të më buluat. Velusha ka qenë. Lumi Velusha. Edhe ai tjetër që shka posa tje të tregu. Së më kujtohet. Që të dy lumej. Po fillun me gjujtë bërloge, imbulun, nuk im mirë mbajshin. E kështu sa i përket jetës kulturore, për shumë, me shku në kinema, ose teatër, në të gjithë, sa i kinema? Po. Po e gëzimi maj madhë ka qenë kursin zonës. Në vërtet shkollë fillore, e kem pas nga këtu shtepin e kulturës. Edhe bishin filma, kuptohet sërbisht, nuk i kuptoj shumë. Shkoj shumë nga ofër atin edhe ne i përktheshin. Do më thonë gëzimi maj madhë ka qenë kur vind të filmi. S'kem pas jetër arkëtim. Më ndeshin zonës mas mësimit, ose kur ish u të bëjshim, hajde po shkojmë kino. Ka qenë kino Vllaznimi, kino Rinia, aty shkoj shumë, edhe jeta kulturore këtu në fshat organizojshin shkolla organizant, unë si fëmijë mojnë men qfaqje në zansit, unë kom recitu vetë, jam dalë, kom recitu vjersh në para publikut si në zans i klasës 7, kom dalë. Tjertë vojzat me dimia valzëshin, vole dorsmave, pedini jo. Tritë këndojshin me qytelia këto. Vishin edhe prej Prishtinë ose shëqëri tjera se e kishum në shtepinë e kulturës. Po tjetër arkëtim s'kem pas. Sërbët e mojnë men organizëshin të shtuneve, po nuk shkoj shumë kësi me disjo ka qenë këtu disjo, të dini? Po, si balo. Shkojshin edhe shqiptarë, u të bëjshin, po nisha thmi, nuk shkojsha. Këtu ka qenë pak në nivel, me sportin morë. Ka qenë fusha sportit, edhe u organizeshin turnire. Kultur tjetër, muzeu në kom vizitu e Sinzans, në patën që në shkollë. A ju kujtohen qëfar eksponata ka? Po, eksponata? Sigurisht, si janë ato. Po, mu ma shumë tim ka pas pëlqy e muzeu etnografik. Shtepia e Mingjikut, nuk dija dini kur. Aty kom qena, jo është kompasin, po pak ma vonë, edhe këtu, ku mërësha veshën me eksponate arkeologike, që i këshin ullum tu. Veshjet, po, arkeologike, ma ndi historike, se disha historinune, disha se të mi. E më interesojshin mas shumë të kjo etnografia, po, të veglat e punës e tjere e tjere. Po, aty kom qenë, jetë kulturore në Prishtinë, shkoj shumë po rralë në teatër, s'kem pas traditë, ka të nori ku di qka është teatëri. Gëzimi maj madhë, s'di në cilin vit ka qenë, isha erdhen për Shqipërisë, i kështë një liberalizim,
i kohës, erë një ansambël i Shqipërisë. Fata rrit në teatr me siguru një bilet për herë të parë me pas Shqipërisë. Po s'më kujtohet vitin, në Zansë ishe. Në Zansë, i shkollës të mesme. Edhe shkum me pa. Atë, ka qenë mas vitit, jalla pas na qenë në punë, në 68. Se ndryshun raportën në vitës 70 këto, vishim edhe ansamble tjera. Në, unë kam qenë në shumë vende të botës, jetë botës të Evropës, se isha drejtori arkivit, por pregadit isha kumtesa. Kumtesa, tashun e anglisht nuk disha, por në Sloveni e pregadit isha shqepune, e përkthesha anglisht. Në çdo konferencë ndërkombëtare ka pas përkthys. Japsha anglisht, unë e dilsha e lexojsha shqip, një pasos, a e lexonte anglisht. Anglisht. Kom marrë pjesë do konferenca, po me përkthys. Kom qenë Kuala Lumpur, kom përfaqësu Kosovën, në Malezi. Kam qenë Cape Town. Cape Town është në Afrikë të Jugut. Në këto në Kanad, Quebec City. Quebec City. Pastaj në këto Emiratet, kom qenë Emiratet Arabe, këtë, jo këto, është pjesa tjetër, konferenca ndërkombëtare të arkivistëve, se na u pranum shilën ndërkombëtare, më thershin mu. Më thershin edhe atje, po shumë me rëndësi është me qenë nivel. Me qenë nivel edhe sjelljes, edhe të njohurive. Pse të sjelljes? Si shqiptar, bjen sy ma shumë. Shqipëria ishte e mbyllur. Deri më vonë. Unë kom qenë njërë në Qeki, atër ishtë Qekoslovaki, një shkollë verore e fitovat. Tër verën atje e kaluva. Po ta kontakt me të tjertë, folësa rusisht, se pa ta mësu prizorit, edhe diskutojsha, undojshin si mas gjuhve. Si mas gjuhve këta të Evropës veri lindore, gjuhën rusishte, polakte, slovakte, besa dhe hungareste, këtu Moldavije, edhe u takoj shumë, diskutoj shumë për gjithësi. Unë atër isha të studiu magjister, si isha magjister, por isha të studiu, edhe diskutoj isha juron sy, e një ruse, po ma bonë, ta më falë që po të thamë diçka, po tha, po du me të thonë, ku me ndu, tha shqiptarët janë ma gjopë. Tha pse, tha mbos shtypit edhe shkrimeve. Tha shpo qysh po duk, në njo, tha në kofshin shqiptarë, qysh do, tha që janë një mesatarë. Do më thonë me lupë për shtypje, se shko një huj tjetër nuk i bjen shumë sy. E që ku kom shkue, jom pregadit dhe në kontakte që kom pas, kam qenë nivel. Kështu që sot kom mi që shuk. Në këtë fundit, këtu libra që i botova 20 vjetë e fundit, nuk më isha me shkune në Bosnje, Slovenije, Kroacije, më isha, por ma problemish, krejt mi kanë që shuk të shenimin, qka mu dashte, veq i shkrujshën arkiv, ose bibliotek, mi skanojshin edhe mi qëshin dokumentet edhe librat. Fol një ofcis edhe kështu përstupjo që kom lonë. Po ta shën rru gjeneratat kanar tjerë, por prapë emri jem është si arkivist i registrum. Kur ishën Zagreb që tash drejtori general se kom njohët i arkivit kratësis, kur e hapi të bimin, tha kemi nderin që në mesin ton është profesor doktor Jusuf Osmoni, arkivist, doktori pari arkivistikës në ishë Jugoslavi. Ata aplauz edhe më këqërshin një shqiptar me arritë, por nasë si individ jem shumë taftë.
si individ, si shoqëri, si grup, jem shumë datë, s'muj me bu njoni me tjetrin. Ju, dinat 78-ën, keni fillu nga gremba, po e keni përfundu? Si ka ndodhë? Jo, në 72-ën kom diplomu në fakultet. 73-ën kom shku në Beograd në specializim. Edhe regjistruva në Zagreb. 73, studimet pas universitore. 76 kom mbrojt temën e magjistraturës në Zagreb, 1976. 77, 78, mendojsh a që kam me regjistru në Beograd ofër, por rëthonat ishin ndryshe që qëshin, edhe më mërësha me këtu ju të rëgoha për ekspozit 78-ën edhe 79-ën e regjistrua doktoraturën. Folë gjëtë unisë. Që ka këtë studiu për fakultetin? Këtu geografi në këmë posë. Shku në lartë histori geografi në Gjakovë, a këtu geografit. Por më ndihë specializova për arkivistikë se është. E qka ka qenë dëshire i me fundit? Po të është dëshirat, po po mendoj, qka me dhonë, me lonë pasarës, që ndonjë arkivist, isha i angazhuar në fakultet, prej 2005-ës, kom do mësim si bashkëpunëtori jashtëm, edhe ndonjë isha me hopë degën arkivistikës, nuk gjisha mirë kuptim se vishin do rektora, thëshin, për çka, po na dohen, po kërkujnë të atë historisë honorar me hapë. Po erdi Ibrahim Gashi një kohë rektor, edhe dekan i fakultetit Bujard Ugolli, dëti kisha shuk, dhe është me mdihmu. 2015-ën e paracita kërkesin e bona programin krejt, erdhen atatë me akreditu, tjashtëm ka qenë. Më kujtohet erdhë për arkivistik një Hollandës, edhe më thirin muni, ja qova 8 librat arkivistikës, tha pse po do me hapë, tha shapëshe që une jo më mosh, edhe du me lu kuatra. Hinu më bised, tha qka ke krypi, thomë, doktoraturën, të kusht të zhëntari, vesh kur po më këqyr. Tha, po shoku jem o zhëntori, bashkëpunëtori jem, tha, shajo mentori jem. A besoni, i ka palu letrat. Ja kena njës bised private, me përkëthys, ish një vojze ja Jadranqollit është brësërish. Si ish dali, kështu bob, u akredituë, po se kanë, jo, jo, tha, u akredituë. Tha, Gjejsuf, tha, e akreditoj, po qysh, tha, i, profesori ka mbyll dokumentet aty së shënon të mu heqë të u aprovu se me krynte një profesor me renomi Sloveni e një universitet edhe e lash punova dirin moshën 70 vjeqare dhe shmësim aty i qita dy gjenerata ma ndis kisha drejt me punu mu se moshën 70 vjeqare vazhdojnë për një vjeqare, si avë akreditun dë vjeqare, jënë një farloj kurse, po e vazhdojnë arkivistikës, por kanë dojnë do kodra shumë të mira të arkivistikës, kom punu me për kushtim, pro kjo ka qenë dëshira ime që të ljot dikon bropa, dhe ja kom arrit. Po, më interesan i fatë, kemi pëllu në arkivë Kosovës 73. Qysh keni fillu dhe qka ka qenë përvemesht roli juja të? Po. Qka shku kërejt puna? Interesant. Une, prej shkollës këtu, shkova me punova nëndin për punësim. O ka qenë një shkollë mesme, sa do Stefan Gjeqovi. E kisha ogjen drejtarë. Tha hajde këtë diplomova 72-ën, edhe në fund, tha, hajde profesor aty, pogat dy fish matë më dhohë. Banesën, tha, për 5 vjetë e ki, sigurët. Hajde, shkova, punova 6 mujë,
u hap një konkurs në arkiv, për inspektori arkivit. Edhe shkua të shpelshoj, se po morën atje. Morën inspektor si u bynë të raportet me i shkru me makinë, unë e desha se kësha kërë shkollë të mesme. Dhe që shpelshon, pe u banesën, rrugën, pogën, dy fish, dhe shvala e kom regjistru shkollën e tretë, pa ta regjistru, thash du mu marrë me veprimtari hullumtu se kërkimore, shkencore, ane, ane, edhe shkova punova. Në arkiv, dirin këtë, dirin të dhe të shtohten punova në arkiv të Kosovës, ma ndaj kaluva në arkiv Prishtines, dirin të dhe të nëntin, atër mheqen si prej drejtorit, dhe u ktheva në arkivë të Kosovës në vitin 2000 si kryeshef. Deri në 2010 kam qenë udhëhesi arkivit të Kosovës. 2011. Atër delësha në... I kisha dhe 2 vjetë, se 2013 në delësha në pension, edhe erë tjetër kush. Dhe kom vazhduë, kështu që e kom shfrytzu se falë arkivit, unë jam këtë që jam. Pse, kom pas dokumentet në dorë, kom pas informaten, edhe mu se pasa pas në arkiv, kom shkun si arkivist në këto, në për arkiva tjeri, kom pas dyrë të hapura. Oshtë interesant pse a kom njësë me botu për dy projekte me rëndësi madhore. Kjo po shifë një vendbanimet e Kosovës 1-20. Në vitin 1987 më ronë dur një liber kaq madhësie za dushbine Kosova e kish botu, do më thë për shpirtësia e Kosovës, e kish botu e Bogoslovia në Prizren edhe kisha e për qysh me thonë në Beogradë. Po i ledzoj vendbanime, gjdo vendbanim kreti para qëtë slav. Kanë kryu, mesjetar, slav, sa unë kisha një hori si geograf që ato jenë shumë madh vjetra, edhe i kom hy 87-ën hullumtimeve. Dokumenta, literatur, edhe kom shku gjdo katon, edhe kom bu monografi për komuna. 20 libra jënë, kam dëshmu autoktonin e shqiptarve në Kosovë. Me i demantu thonjet e tyre. Dhe arrita në 2006 ta përfundoj librin e fundit Sharrin, bazë dokumente. Si drejtor merë një shkres prej arkivit Kroacisë. Arkivit Kroacisë në 2001, me të bu dhonat, me grumbullu dhonat për luftrat, ata thëshin në konfliktin e fundit në ish Jugoslavi. Unë ja u ktheva përgjegjen, thash po, e bona projektin, fillum punës për me hullumtu krimet e luftës në Kosovë. Që jënë bohë. Edhe formuva një grupë për gjdo komune. Deshtoja i projekt. Serbet nuk pranun. Bosnjakt, ajona serbe nuk pranun. Macedont. Kështu, unë e vazhdova. Në 2010 e përfundova projektin dhe kur ishte ju trijini, ajo Atisari, jo Atisari aji, dikë marti. Unë e dola dhe e botova librat, qërë ku jonë atje krimet sërbe, ato dyja, anglisht, aje tjetra krimet sërbe ndaj thmive. Edhe për këtheva anglisht, edhe paracita fakte për krimet që janë bërë Kosovë. 1373.000 që janë vronë Kosovë krejt me emra me mbi emra. Dhe përfundova atë projekt. Dhe më thot, dy projekte madhore. Ajo e vendbanime, mandej kjo krime. Mandej kjo tjetri për
këto për shqiptarë San Gjaku në Nish. Por e kom vepra shumë tjera që kom hulumtu, që ato janë 1-2-3, një unë për kolonizim, reforma agrare, doktoraturën që kom pasë.